Në familjen e Eddie Bokrina janë hapur dyert e mortit. Familjarët shprehen shumë të dëshpëruar për humbjen e të afërmit të tyre. Tragedia di se kur ka ndodhur, po fat me shpresa se inshallah nuk ka ndodhur, nuk ka stërë atë. Po tira telefonit, nuk përgjigjet atë. Mund me vesh. Tani ka ndodhur të shkon punë. Pra ka qenë duke shkon punë? Të shkon punë, po të ku me shosin punë 10 minuta për para. Shosin ka lonë shpi, të shkon që ka punu një hotel, në shokën e vetë, Sa vite ka pasë? E rrëth 20 vjetë. Ka jetu me familje? Me familje, me nonë, me babën, me vlo. O martu para 3 vjetë. Në? O nusë në kanë pasë të në vetë. Shqipe? Para 3 vjetë dhe kanë pasë 3 vjetë uve në më peshë. Pra ju, fillimisht, keni mësuar tragedin në media? Shqipe, pra, në media, në nëmë. Shqipe, në të s'kena dit në i... Në i bara televizorit, të të bërë. Dëshimet e parës, më thonë? Dëshimet e parës, kanë direkt nga mes dita, se kur është nda me shoqen, ajo është njurë që përshkohet shumë shpesh në qytetë, më thonë, dhe është pol që me kohë që do bëtë rekonstruktivi, dhe dëshimet në kanë ardhë, po gjithmonë ma të shpesin, më thonë, që një jetë ishë anëmishë, për të Në no, vetë. Ju keni informacione, ka bërë gjithë ditë këtë rrugë? Në? Eshtë një rrugë që i bëhet është në hanura që lidhë është në qanë e qytetit që eliminon pak trafikën. Edhe ai për punën që ka bërë, e po të shpeshë, në 92 në ditë në është.